Do i ndodh ndonjë argument edhe më futën. Kë do i thosh? Kë do i thosh? Kë do i thosh? Jo, atë pjesën e Bëje për një lek. hotelit. Si ta thonë kjo? A pra, po. Po. Se vjen gjumë. Pra, në fillim atë, E pastaj pastaj, më vonë. Jo, e di, mas ne, mas ne me Lorin. Vetëm mos thoni mua kur të më vi radha. Që të vjen Do momenti kuptosh, që do shpërthej, kur shpërthej, do vi sulmi, çare, shiko, po mund kisha zgjedh, edhe mos ta thaj fare ti, do të ishte reagim genuine, po, Do ishte më mirë. jo, po jo se, E kupton të kjo. o do kuptoj diçka, o do e merre shumë seriozisht, po jo. Më mirë të merre shumë seriozisht. Jo. Pse? Mbase, herës tjetër. Sot e nuk. Tha më qesh. Ua. Ua. Se sot e Jo, zbulova. nësa vërtet kështu. Po sot e zbulova. Se se kuptova se unë me Lexhenit dhe Laertit, kur më tha ky sot kështu kështu. Jo, po, ti kur ata u kapin te Moska. A ishe atje? Po, E si tha Zeni? Atje. po për aty po rria. Thash po vi po mor këta, po thash po dalim ani. Ky ishte tu rrugë, Po. kishte bo dush, po tha të Se flokë. këta unë isha të tallë me ty sa bisedë. Se nuk nuk e kam. Edhe po fliste qetë, shyqyr Zotit, nuk ishte kështu. Edhe ky po çuditej, po çka keti që po një gjë me kaq vëmendje këtë.